Ëmblja ishte nxënësja më e privilegjuar të hënën në Maqedoni. Ajo shkoi në shkollë bashkë me presidentin e këtij shteti. Ky veprim i të pari të shtetit ndodhi pasi voglushja me sindromin Down nuk u la të mësoj me bashkëmoshatarët e vet në shkollë. Prindrit e nxënësve të tjerë kërkuan nga drejtoria ta largojnë atë nga klasa e fëmijët e tyre. Ata nuk ndryshuan qëndrim askur me këtë çështje u mor vet presidenti. Të hënën mbajtën takim në komunën e Gostivarit. Mirë është të dihet se edhe prej kategorizimit të cilën e kemi për ëmblen nuk është vetëm sindrom Down, fatkeqësisht te ëmbla regjistrohen edhe simptomat të autizmit, edhe atë autizmit shumë të shprehur me agresivitet në momente. Kjo mohua nga babai i ëmblës. Nga Akademia e Shkencave është rezultati se është me Down sindrom, por nuk është me autizëm. Ky falenderoi presidentin për vizitën te vajza e tyre, derisa tha se të njëjtën duhet ta bëj edhe kryeministri e varësit e tij.